Tregon pak si të bone klipi me undi. Ardisa, në disa videoklipe undjeva shumë mirë, po edhe në disa, jo dhe qatë shket, se këtu ndodhin gjithë shka, që jemi t'izolum edhe mund me ndodhë gjithë shka, si e mirë, si të keqen, na jemi shqiptarë do të me ndodhë na i herë, edhe të mirë edhe të keqen, mi përbalu gjithë shka. Edhe që shkam thonë edhe pi fillimit, une kur s'ka morë në kësi emision e pjesë, asë nuk kam dalë para kamera, po e falemderoj babën Valon, që kur më ka morë me vedatin, vendasin tim me përshëndesat ata, në telefonin dhe më ka thonë, do mu bo pjestari i Ismail Homit, kam thonë, po me gjithë dëshirë, edhe jam pregatit dhe kam njësë këtë rrugën e Ismail Homit. Me ndjejë. Gjallo, ka dalë kërë rrugëtimi ëtë në Ismail Homit, ashtu se që ti e ke pritë? Ardisa me thonë, mirë, po edhe shumë ma mirë më ka dalë, se jam largu shumë sejnëve i kam largue, edhe mos ja ditë që one përbëz valon, ja ditë Zoti, edhe i shala Allah i jep shnet e gjithë mirat njëtë. One e thomë, jam largu shumë sejnëve që une nuk kam mujtë mi largu vetë. Gjallo, edhe pse ti veç se je karakteri formum tashma, të kemi pa që i qëndronë asaj fjallës tonde, pa marë parasysh se që ka ndodhë, po të regom gjatë kësaj eksperiencë se që ka ke mujti me kuptu për vetën tonde, sepse aty brenda shpis përbalësh me disa situata që nështëta në botën jashtë reale, ndështë edhe i kishe ikë disa problemeve që ndodhën aty brenda shpis, po aty e ki të detyrushme me ullë, me u përbalë, me debatu, dheri sa gjindët një zgjidhje. Tregom, qka ke mujtë me mësuti prej kësaj? Po, Ardisa, mirë tha dhe ti, në këtu në kina bon debate, kina bon sasis, kina mujtë ku me ikë, a petë kina ra në bingët që për shemëll kam pasën mua abeti me disa banora, mos kam mujtë ku me shku, jam mundu me afru, me afru nga të vetit, mi kërku ato sejnët që i kam bon pale ishme, edhe me ndoj se gjithë kush këtona mundët mu adeptue, si kur jam adeptue në gati me të 14 një baj 4 muj, edhe ja kam kalue shumë mirë. Në rukëtimi gjatë, a 4 muj? Shumë. Kam përbalu edhe të mirën. Po, Gjallo? Se kur s'kisha thonë vetës tejme, që mu e me e kalu më një vend di Bajrauma, një Ramazan, edhe disa sejnë edhe plus dikti një time që i kam mushtu në vitët, ma krenari kur s'kam pa një tejme. Të karo edhe ty me u përbala ty me situata shumë të fështira, jo vetëm brenda shpis, por ke marë informata edhe nga jashtë, por kjo prap ti nuk të kanë dojlë për me vazhdu antrën tonde edhe kjo e meritan i duartë të gjitje shumë të madhe. Unë jam shumë e lumë tërë që ke qenë pjesë e shpis në këtë sezon. Valon, komenti e të për Gjallon. Gjallon u habit që ka mujtë me qëndru edhe se kesh pëjt me i pëjt dy Bajrama, një Ramazan. Ditë lindjen. Ditë lindjen.